Zjarret masive të ditëve të fundit kanë prekur edhe zonat e mbrojtura dhe pyjet e parqeve kombëtare. Kjo situatë ka alarmuar monitoruesit e këtyre sipërfaqeve që mbrohen me ligj të veçantë, të cilët kanë shtuar kontrollet. Nga zjarret janë prekur zonat e mbrojtura në Elbasan, Dibër, Korçë, Fier, madje nuk kanë munguar as në kryeqytet në Malin e Dajtit. Tabloja e rëndë e zjarreve, sidomos në zonat e mbrojtura, duke krahasuar me vitet e kaluara, si vjet është pothuajse e jashtëzakonshme se është në një situatë që nuk priteshin të bëhen të ishin zjarret. Në total, në këto raste zjarret kanë arritur numrin në 10 raste. Dhe është përskuar një sipërfaqe nga zjarri rreth 80 hektarë. Ata që ruajnë mjedisin kanë edhe një apel për turistët që frekuentojnë këto zona. Situata e vendit zjarri ka qenë më evidente parasysh se edhe turistë edhe vizitorë të ndryshëm, duke qenë se edhe i favorizuar edhe nga koha për të bërë piknik në këto zona, kanë ndezur zjarre për piknikën e tyre dhe në disa raste nuk kanë qenë të vëmendshëm për ta fikur këtë zjarr siç përcaktohet nga rregulloria, por i kanë lënë të ndezur. Edhe këto kanë qenë burime edhe disa rasteve zjarreve. Ndërkohë për zjarfiksit e Korçës, ku gjatë ditëve të fundit janë regjistruar 14 vatra, zjarret janë të qëllimshme, ndaj ata kërkojnë që policia të veprojë më shpejt për gjetjen e autorëve. Jam i bindur dhe kam thënë edhe të tjera që këto zjarre janë të qëllimshme ose nga pakujdesi, janë vënë nga dora e njerëzit, pse mund të përmendim zjarrin që ata fermerët u vënë atyre mbeturinave që kanë tokat e tyre, zjarri u del jashtë kontrollit. Edhe në matë rreth 100 hektar pyje janë djegur nga vatra zjarri të regjistruara ditët e fundit. Në këtë zonë të vendit, vështirësia është edhe më e madhe për shkak se mjetet zjarfikse e kanë të pamundur të arrin vatrat për shuarjen e tyre për shkak të mungesës së rrugës. Rrugët në për pyje janë nuk ekzistojnë fare, ne kemi ofruar mjetin zjarfiks dhe një farë largësie dhe me anë të pompave të shpinës, duke i mbushur dhe duke vajtur në vijën e zjarrit, kemi arritur që të izolojmë. Edhe në Fier gjatë muajit mars janë regjistruar 21 vatra zjarri. Si pas emergjensave civile, në total në 3 javë në të gjithë vendin, janë regjistruar 88 vatra zjarri me 198 hektar pyje e kullota të djegura. Me gjithë se për këto raste, policia ka arrestuar dhe proceduar disa persona, përfshirë kryeplak fshatrash dhe inspektor pyesh, lufta me piromanët, me sa duket sapo ka nisur.